sau në 24 vjetë në 20 momen, parë djej, kom bo që kom hup komën, kom posë për vetëori. Mas 24 vjetë më thy, dëshmori, më thy veterani, më thy invalidi luftës, motra tona dhënune, les, graf, mit, masakrune, dhe sëtë ministri, ju e në medalë me në krasu, me në qumër senor, kja o një turp, kja dhe botë të kamot që ditë me neve. Ta një neve me në dhonë, neve me në dhonë dikosh liberalizën vizat. Kur një qeveritar, një krye me gjithë kërë ministri që i fundët të vlera, edhe nuk i ndymën, asë me shperim, asë me protez, asë me kurgjën. Absolutë, plus i thënë me fjallë, unë nuk e di, ka pasur, në botë shtu. Ka pasur pra...